Pas një aksioni prej 4 orësh, Sokol Mjaca ju arrestua nga policia. Autori i vrasjes së dy turistëve çek në Prekal të komunës Postrip, u fshe në fshatin Grudere. Pas marrjes informacionit për vendodhjen, forcat e shumta policie, FNSH dhe RNEA zhvilluan kontrole të rrepta në atë zonë. Aksioni nisi që nga fillimi i fshatit dhe gradualisht është krehur e gjithë zona. Fillimisht, u mendua se autori i krimit makabër ndodhej në shkollën e fshatit, por pas kontrollit në atë godinë rezultoi se nuk ishte aty. Forcat e policisë, pasi kanë arritur që të lokalizojnë vendin ku ndodhej, kanë ndërhyrë në një banesë dykatëshe në fshatin Grudere, ku dhe u arrestua për ta transportuar më pas në maca të rrepta sigurie në drejtorinë e policisë së Shkodrës. Aksioni ndiqe edhe nga drejtori i përgjithshëm i policisë, Haki Çaku, dhe drejtori rajonal i Shkodrës, Lorenz Panganiga. Fillimisht një prej policëve, efektivi Pëllumb Shpati, ka qenë shumë afër kapjes autorit, por ka arritur t'i shpëtoi duke ka përcyer një mur 2 metër të qatë. Gabimisht, polici ka plagosur veten, teksa i është krehur arma. Mjaça e ka lënë në fshatin Grudere këpucët, duke lënë kështu gjurmë për policinë. Aksioni është zhvilluar me shumë kujdes, teksa mendoi se Sokol Mjacaj mbante me vete një pistolet duke qenë i armatosur. Aksioni nisi rreth orës 12:30 minuta dhe pas 3 orësh policia bllokoi të gjithë fshatin duke mos lënë të kalonin as makinat e as këmbësorët. Vetëm pas pak minutash, rreth orës 15:35 minuta, në radio dhe policisë u komunikua se forcat e FNSH-s tashmë kishin bërë arrestimin autorit të vrasjes së dy turistëve çek. Pas konfirmimit për arrestimin, në një siguri të madhe, Sokol Mjaçaj u transportua në komisariatin e Shkodrës. Mjaçaj, edhe pse nga fshati Lota i komunës Shal, u fshe në Grutëre, duke qenë se njihte mirë zonën dhe dyshohet se mund të ketë ndonjë bashkëpunëtor, e po ashtu, për shkak të fushave bujqësore të shumta, ka tentuar që të arratiset për t'i shpëtuar policisë, por efektivet blu nuk e kanë lejuar, duke bërë arrestimin e Sokol Mjaçaj, i cili i mori jetën 2 ditë më parë dy turistëve çek. Ngjarje e cila bëri një bujë të madhe.